Në një intervist për ABC News, analisti Frog Chupi skanon situatën e opozitës dhe aksionin e saj politik, kur e ndit arsyet se pse nga ata po kërkohet e pamundura. Kjo lloj, kjo opozitës, këto parti po kërkojnë të pamundur, që përmes protestave të mund të bëjnë atë që thonë se ne do të zhdukim kryeministin, do të zhdukim Ramën e tjerë e tjerë. Të mund të bëjnë presion ligjit që të mund të pranojë dhe të paligjshëm. Kërkojnë pa tjetër një fitore atje mbi gjithçka ka ndodhur në Amerikë rreth tyre. Në kushtet kur KQZ respekton ligjin dhe do të marrë parasysh vetëm partitë e regjistruara në gjykatë, Çupi parashikon lojën që mund të bëj PD dhe Berisha. Për të dyja palët, do të përdoret, do të bëhet një zhurmë e caktuar, do të përdoret që ditën e zgjedhjeve, kur të jenë krejt të pasigurt për shkuar në zgjedhje, të mund të abandonojnë në atë zgjedhje. Ilir Meta shkoi me komisionarët e vet, nuk shkoi me komisionarët e Berishës. Ilir Meta po i tregon, a me siguri do të shkojnë siç po thuhet, do të regjistrohen me partinë Nardnokës. Nardnoka s'ka asnjë antar, kështu që do ketë antar këta, do ketë Sali Berishën antar, se këtë do ketë. Si pas Çupit, Berishës dhe Metës i kanë mbaruar vaj kandilit, dhe i pret që majoranca të mund të shtrihet me rezultatin e zgjedhjeve vendore, edhe në ato që dikur janë cilësuar si bastione të PD-s. E gjitha kjo opozit ndodhet para një prove, para, ose si me thënë, ka shkuar para murit. Janë ditë të fundit për manovrat e tyre. Kam përshtypjen se një gjë që do ndodhë dhe shpresoj të ndodhë që majoranca të shtrihet më mirë në metropolin e Veriut, që është Shkodra. Si pas Çupit, pastirjes në spak të Shkëlizem Berishës, miti për Sali Berishën se është i pa gjykueshëm ra, duke shënjuar kështu një epokë të re në drejtësinë shqiptare. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.